presidentin Thaçi, me ftesë presidentit për konsult, për zhvillimet në vend. Diskutuam pra plot tema, edhe gjendjen me pandeminë, pra zhvillimet e reja, apo edhe plot tema tjera. Ne takim që është praktik, e ko paskoshme, pra me i bo bashkë. Ka konkretisht është bisedua ti zëmë? Në ditin nuk kem pash në një ashtu kryshisht zhvillimet në përgjëshin, pra, krejt politike, në shënale. Në Radinaj, ashtë diskutuar që është e postit të presidentit? Jo, është kem pash bisedë tjilë. Farim djejtë me... Ma një informacion tashmë, diçka për konfirmimin e atë akuzës, nuk ra kjo temë, po nuk mora vesh që ka diçka konkret ose që ka ndohë ndo një avancim në këtë temë. Pra nuk ishte edhe temë, po nuk tha që i prezidenti që ka diçka të re, pa asgjë s'kishte të re. Pash pra zoti Mustafa të dalë nga kuventi, a tha që është takuar me të zotë? Nuk e di përvesh, nuk e di. Unë jam përshëndet me kryeministin Mustafa Majer, po se dija ka qenë takim. Konkretisht pra i... Faleminderit atë se kash mendoj si që...